3 gole në 5 ndeshje, 2 prej tyre autogola dhe 1 penalti e Mbappes, janë shifra që shqetësojnë me të drejtë opinionin në Francë. Nuk fshihet as Trenier Deschamps, fundja këtu nuk është një opinion. Por këto janë fakte që me qetësi i pranon dhe tekniku i gjelëve. Por fakte gjithashtu që ekipi i tij është pjesë e 4 ekipeve më të mira në Euro 2024. Këto nuk janë kritika, janë fakte. Nuk jemi efikas në fazën ofensive, por kjo nuk na pengohet të jemi mes 4 ekipeve më të mira. Theksoj Deschamps, duke u ndalur më pas se ylli këtij ekipi, Kylian Mbappé. Kemi bërë gjithçka për të, së bashku me stafin mjekësor. Edhe gjatë fazës përgatitore ka patur probleme me shpinën, por Kylian është aty, edhe pse nuk është 100%. Unë jam i bindur që Mbappé për çdo rival do të jetë rrezik. Mjafton thjesht ideja që ata e dinë se Mbappé do të jetë aty. U shpreh Deschamps. Spanjë-Francë, sfida e parë gjysmëfinale pritet me padurim nga tifozët, por dhe nga vetë lojtarët, si në rast në Antoine Griezmann, i cili deri më tani nuk ka arritur të lojë gjurmë. Asnjë skuadër nuk na trëmb. Duhet të kemi besim te vetja jonë. Dhe t'japim gjithçka në fush për të arritur në finale. Mungon vetëm një ndeshje për ta bërë këtë. Është fantastike të arrish gjithnjë mes 4 ekipeve më të mira. Spanja është një skuadër e madhe me një trajner të ri që po bën mirë dhe me lojtar të rinj si Yamal dhe Williams. Tani është rradha jon për të bërë keq në sulm dhe t'i bllokojmë këto lojtar në mbrojtje, u shpreh Griezmann.